Plan metodik të detajuar, kursantët e kanë demonstruar dhe janë certifikuar. Ushtarë nën oficer dhe oficer, me rastin e betimit dhe certifikimit, ju uroj. Ura! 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 E cu! Nderuar shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, General Kolçaku. Nderuar General, drejtues dhe efektiv të shkollës trupës, të dashur djem dhe vajza që sot hapni portën e një karriere të re dhe motivuese për të ardhmen tuaj. 10 javë më parë, ju latë shtëpinë tuaja dhe nisët rrugtimin për një të ardhme më të mirë për ju dhe për familje tuaja. Ndryshe nga dita e përcjelljes, me kënaqësi lexoj sot në sy tuaj kurajo dhe krenari për gjithë sa keni arritur deri tani, por edhe motivim për atë që do të sillni pranë familjes të madhe të forcave të armatosura të vendit. Sot, ju, 256 djem dhe vajza, i bashkoheni ushtrisë shqiptare dhe unë me shumë krenari mund t'ju them që keni bërë zgjedhjen e duhur. Se cili nga ne ka një rrugtim personal në jetën e ti apo në jetën e saj, për përmbushur ato qëllime që i vë vetes. Dhe ky rrugtim vizatohet në mendjen e se cilit për mes shkollimit, mundësive për t'u aftësuar apo për t'u realizuar në profesion, për të gjithë potencialin që ne kemi brënda vetës. Ju, djemë dhe vajzat që lini Bunavin sot, sapo keni prezentuar projektin tuaj. Duat ndaj me ju krenarin për vullnetin që shfaqet dhe mirënjohje mbi të gjitha për përzgjedhjen që keni bërë për të ndërtuar me ne këtë projekt. Mbi të gjitha duat u them se ky projekt i vështirë në mision ju jep privilegjin e veçantë të atyre që do të përfaqësojnë denjësisht Shqipërinë jo vetëm brënda kufive të saj, por në gjithë botën, duke projektuar paqe dhe siguri atje ku ka nevoj. Ju e dini që forcat e armatosura sot janë vëmëndjen e veçantë të qeverisë dhe të partnerve tanë në NATO. Ju gjithashtu keni dëshmuar çdo ditë më shumë prezencën e ushtrisë tonë në çdo aspekt të jetës në komunitet, kurdo dhe për këdo që ka nevoj për mbështetjen tonë. Projekti juaj personal sot integrohet në projektin ton të madh për të rritur, zhvilluar dhe fuqizuar çdo ushtarak që ka zgjedhur të mbroj dhe të përfaqësoj shqiptarët me dinjitet. Sot përfundoni një kurs dhe nisni një shkollë që do t'ju ofrojë mundësi diesh dhe zgjedhjesh. Që sot do keni mundësinë të trajnoheni dhe stërviteni me kolegë të aleancës dhe nesër të shkëmbeni eksperiencë në vende të ndryshme të botës. Që sot ju keni garancitë e duhura se keni zgjedhur një karrierë të sigurt, me mundësi të larmishme për të arritur majat që aspironi në këtë mision kaq të nderuar. Çdo njëri prej jush do të ketë mundësinë për të përfituar një uri falas në gjuhët e huaja, në doktrinën e stërvitjes. Çdo njëri prej jush do të ketë mundësi të jetë në të ardhmen një pedagog i mirë, një trajnues i Zoti, një komandant i aft apo një diplomat i suksesshëm. Pse jo, edhe një general me tre yje. Sot un jam këtu që t'ju ofroj këtë kontratë të sigurt secilit prej jush. Ju mbetet ta përmbushni drejtimin që do të zgjidhni këtë kontratë, duke bërë kështu krenar veten, familjen tuaj dhe mbi të gjitha vendin ton të dashur. Një gjë është e sigurt. Asgjë më shumë nuk do t'ju jap nder, siguri dhe dinjitet sesa uniforma ushtarakut, uniforme e cila sot qëndron denjësisht përkrah aleatëve tanë NATO. Unë jam e sigurt që do t'ja dilni t'i shkoni deri në fund rrugës që keni nisur, sepse jam e sigurt që askush nga ju këtu dhe as nga ata që do t'ju pasojnë në zgjedhje të ngjashme, nuk do të heqin kur dorë nga vlerat që na udhëheqin në këtë profesion të nderuar. Dashuria për vendin, sakrifica, përkushtimi dhe profesionalizmi për të qenë njerëzit model në mbrojtjen e kufive të Shqipërisë e mbi të gjitha për t'i ofruar ndihmë, paqe dhe siguri gjithkujt që është në vështirësi brënda dhe jashtë vendit tonë. E në fund të këti rukëtimi, jam e bindur që me zët lartë do të thoni. Ja dola të jem garancia për sigurin e Shqipërisë sime.
Suksese nga zemra të gjithëve. Shkolla gati! Tu! Flamurtarë për betim! Betohem të të zbatoj kërkesën e kushtetutës. Dhe do jem kur dhe erë ushtarak besnik i poplën tim. Lusëtari denjë. Vigilen! Vigilen! Tri me disiplinuar! Tri me disiplinuar! I gati që një do qasë!